Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Kejsi dhe Limi të lidhur jashtë, por në fermë bëjnë sikur nuk njihen. Habit gazetari i njohur me deklaratën. Elton Tozaj ka hedhur dyshime të forta për marrëdhënien Limi-Kejsi. Dy fermerët janë shprehur se janë miq jashtë fermës, por gazetari ka deklaruar se në të vërtetë janë çift. Sipas Eltonit, Kejsi dhe Limi janë në një marrëdhënie së bashku. Gjithashtu ai ka kritikuar veshjet e fermerëve duke i cilësuar të papërshtatshme për ambientet e fermës. Ai tha se një pjesë e mirë e konkurrentëve duan të duken bukur dhe jo të merren me punët e fermës. Kanë hyrë me një tangërllik duke mos ditur ku kanë ikur. Shoh një tufë me vajza që e kanë mendjen si Alba për shembull tek veshja, tek tundja e dybekut duke bë twerk. Apo si Kejsi që është e dashura e Limit jashtë dhe brenda bën sikur nuk njihen, shprehet ai.